janë në nivel kamarierës, nuk janë në nivel liderës. Më vjen keqë se kamarierët janë shumë të nderuar në profesionin e tyre, po i krahasova për sa i përket përgatitjes dhe formimit politik. Asnjëri nga ata nuk plotëson parametrat dhe kriteret për të përfaqësuar popullin opozitar. Është fyerje intelektuale e popullit opozitar që urren këtë regjim, shikoj ato portrete në krye të një proteste. Populli shqiptar meriton një opozit më të mirë, më të fortë, më dinjitoze, më me integritet, më kreative. Po këta kanë mbelur tërësisht provincial në mënyrën e reagimit. E keni parë, më kanë një mënyrë 34 vjetë, më si mund mos kesh ide. Nuk dinin ku shkonin, nuk ishin as dekor, as skenar, as regji, as veshje, as flamur, as parulla. Po mirë, më minimalisht një parull lironi Ervin Salianin, qari kushtonte. Një qarqaf më shko bleje, lyeje me boj, dhe për shokun tuaj që keni në burg, lëre aty të kryeministria, lëre të gjukata, lëre të prokuroria, lëre të parlamenti, lironi Ervin Salian. Pse më kaq më, si ka mundësi të jenë kaq të varpër? Ne? Nuk ka më inovacion ajo parti. Truri asaj është atrofizuar totalisht. Ata nuk funksionojnë më. Ata kanë vetëm një hall personal, tjeti faktorizuar Berisha, ti siguroj trashëgimin për shkak të moshës që ka, e di që nuk ka perspektivën politike. Vitin tjetër që janë zgjedhjet është 81 vjeç, po i humbi, zgjedhjet e tjera shkon 19. Pra ai e di shumë mirë dhe do të siguroj një trashëgimi të asaj partie, që mos përbohet kur ai mos jetë më i fuqishëm për të vazhduar politikën. Dhe në këtë koncept, ajo është një parti që ka dalë jashtë misionit vetë. Ajo ka qëllim vetëm të mbijetojë ekzistencën për të pasur një grup parlamentar që të jenë faktor familja në të ardhmen dhe të kenë një status politik. Për këtë arsye mendoj që nuk do të ketë protesta. Këtu do të jemi që do të vi shumë shpejt Krishtlindjet dhe viti i ri do ta shtynë me pushime të caktuara derisa ta projekt fushata elektorale. Spaju, edhe një pyetje në lidhje me këtë temë, para se të kalojmë pak edhe te vizita e presidentit turk Erdogan, edhe një pyetje tjetër në lidhje me raportet që Partia Demokratike ka ose nuk ka me faktorin ndërkombëtar. Vjen të jetë një pikë dobët, më jep një koment edhe në lidhje me këtë pasi kemi patur disa reagime shumë të forta ditën e kaluar, sidomos nga një nga personalitetet e politikës gjermane Kirchbaum. Partisë Demokratike i ka mbetur ura e fundit. Pasi ka shkatruar vet urat me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me Britaninë e Madhe, ura e fundit është antarësimi i Partisë Demokratike në Partitë Popullore Europiane. Dhe kjo nuk është personale me Berishën. Ata ende konsiderojnë që mund të ketë një shpresë që kjo parti të mbijetoj pas Ali Berishën. Mesazhi i zëdhënësit të CDU-s, që është lideri kryesor i partive europiane, popullore europiane, të qëndrës, ishte i qartë që largoni Sali Berishën. Për ndryshe, kjo parti do të shkoj drejt degradimit dhe shpërbërjes. Paka shumë mesazhi që i qartë, njësoj me jurikim, nëse donit mos hani barë, largoni liderin e vjetër, sepse është i papranueshëm. Madje zëdhënësi i CDU-s, shkoj më tej, a i deklaroj që me ato akuza, Sali Berisha duhet ishte në burg, por ne nuk po i hymë kësaj pjesë. Por, ajo që farë po përgatit, është